Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në analizë. Plakja e një individi është një proces jetësor, biologjik, ndërsa plakja e një shoqërie është një fenomen social. Do të flasim sot jo vetëm për plakjen e shoqërisë shqiptare, për këtë profil të ri demografik të vendit tonë, por në të njëjtën kohë dhe për kujdesin ndaj të moshuarve. Kam ftuar sot në studio zonjën Lili Sadaj, drejtuese e qendrës së përkujdesit rezidencial Rrezet e Jetës në Tiranë, dhe kolegun analistin Bardi Sejdarasi. Përshëndetje, faleminderit që keni pranuar ftesën për të ardhur sot në analizë. Ashtu siç e thash, kemi një profil demografik të ndryshuar të Shqipërisë, edhe ne vetë si qytetar të këtij vendi në hapësirat publike shohim gjithnjë më shumë flokbardh. Por në të njëjtën kohë kemi të bëjmë edhe me shifra zyrtare, shifra të Institutit të Statistikave për sa i përket plakjes së shoqërisë. Janë të shumta shkaqet e plakjes së shoqërisë shqiptare, nuk është një dukuri vetëm shqiptare, është një dukuri rajonale, europiane, botërore dhe më gjerë, por Bardi do të drejtohesha edhe për atë profil të komenteve dhe të analizave të tua, që ndërsa në vitin 2002 Shqipëria kryesonte Europën për popullsinë më të re në moshë. Jemi në vitin 2026 dhe për 2 dekada, le të themi, profili demografik i Shqipërisë ka krijuar sfida të reja ekonomike dhe sociale për shkak të plakjes së popullsisë. Sipas të dhënave të Instatit, për vitin 2024, grup mosha mbi 60 vjeç përfaqëson 30% të popullsisë së Shqipërisë. Cilat janë shkaqet e plakjes së popullsisë në Shqipëri? Të falenderoj për temën që ke zgjedhur, sepse është një temë e cila sot shqetëson jo thjesht Shqipërinë apo rajonin, por është një temë mbarëbotërore, sepse edhe treguesit që jep Eurostati përveç Statit janë treguesi që çojnë popullsinë moshën mesatar dhe popullsisë 45 vjeç. Që do të thotë që kemi një plakje të dukshme dhe të ndjeshme të shoqërisë në përgjithësi. Sigurisht që këtu përfshihet edhe Shqipëria. Ju pyesni për faktorët, ka shumë faktorë që çojnë në plakje. Faktori kryesor në Shqipëri, ose faktorët kryesor në Shqipëri kanë të bëjnë më së pari me lindshmërinë, fertilitetin. Ulja e lindshmërisë. Ne kemi patur historikisht deri në vitin 1990, treguesin e fertilitetit apo të lindshmërisë kemi patur diku tek 2.3%. Sot e kemi nga 1 deri në 1.4%. Pra sot nënat, ato që kanë të drejtë të lindin, nuk lindin më shumë se një fëmijë, apo afërsisht një fëmijë. Gjithë do të thotë që ne vazhdojmë që të mos e furnizojmë tani popullatën me brezin e ri, me atë që kemi. Një tjetër dukuri që është mjaft e ndjeshme është pikërisht dukuria e largimit nga Shqipëria, emigracionit. Po ta krahasojmë që nga viti 1990 ne kemi rreth 45% e njerëzve të larguar. Pra në çdo 100 veta 45 njerëz janë larguar në emigracion për arsye që tashmë ndihen. Madje kemi një dukuri të çuditshme që është rësisht shqiptare. 77% e të larguarve janë nga mosha midis 15 dhe 64 vjeç që janë moshë pune. Këta sigurisht që tani japin influencën e tyre në tregjet e punës së tyre, dhe vetëm 5% janë mbi 65 vjeç, sipas të dhënave më të fundit dhe të Fondit Monetar dhe Bankës Botërore. Madje raporti më i fundit është raporti i Bergjit i janar shkurtit të këtij viti që jep shifra mjaft të plota. Duhet kemi një gjë parasysh që lidhet me migracionin, meqense unë jam dhe antar i Këshillit të Statistikave, që në përgjithësi ne nuk kemi një dukuri administrative për të regjistruar ata që largohen nga Shqipëria. Kështu që ne përdorim metoda të tërthorta për të gjetur se sa është numri. Në fakt edhe censuset i kanë përcaktuar. Censuset ndërkombëtar kanë vërtetuar deri tani që janë 1.1 milion shqiptar të regjistruar në vendet e huaja. Madje janë të 639.000 të tjerë, të cilët tashmë kanë marrë shtetësim në ato vende që janë, pra nuk janë tërësisht shqiptarë me 2 pasaporta sipas llojit vendit. Ajo që është problematika është që pikërisht kjo mosha, siç u thash, 77% e njerëzve që janë të aftë për punë, nga 15 deri në 64 vjeç, kontribuojnë siç e thash në shtetet ku janë. Gjë që ka bërë që në Shqipëri të kemi një kategori e cila sigurisht që u mbet produktivitetin, nuk është më aktive në punë, dhe siguron atë që quhet brezi 3 tani që rritet nga vitin vit, ajo moshë me të drejtë përmendet. Unë do t'ju them që
është mjaft e vështirë që të përballojë çdo qeveri këtë dukuri, sepse presioni që vjen nga shtesa e pulsisë së moshës, së vjetërsisë, pra emplakjes, është një presion i madh sidomos në sigurimin shoqëror shëndetësor, sepse ka të bëjë me pensionet. Por veç pjesës që lidhet më pas edhe me produktivitetin ekonomik dhe me rritjen ekonomike. Raporti i fundit i verës, siç u thash, e cilëson që Shqipëria nuk do të ketë rritje ekonomike që ka në sigurisht sepse do të ndikojë edhe. Madje kemi një tregues që përputet me treguesin e organizatave botërore. Është treguesi që deri në vitin 2018, mosha 65 vjeç do të jetë më e madhe në numër se sa 18 vjeçar e poshtë. Kjo është plakja, ky është fenomeni që. Dhe ndërkohë unë kisha dëshirë që po mbetur tek shifrat apo tek analizat të dalim në terren, do ta quaja, dhe jam shumë falenderuese ndaj zonjës Lili Sadaj, e cila drejton një qendër të rezidenciale të përkujdesit, rrezet e jetës në Tiranë, dhe zonja Lili, sipas sociologëve, ashtu siç tha edhe Bardhi, emigracioni të rinjve, pra, edhe rritja e numrit të moshuarve, kryesisht personave që jetojnë vetëm, ka ndryshuar strukturën sociale të vendit, por ka rritur shumë edhe nevojën për shërbime dhe për kujdes ndaj të moshuarve. Juve drejtoni një qendër të përkujdesit rezidencial dhe që në fakt është disi ndryshe, sepse në Shqipëri sigurisht jemi mësuar, kemi atë terminologjin azili i pleqjve, azili të moshuarve apo shtëpit. Në fakt kjo është një qendër rezidenciale. Le të flasim për këtë qendër, prej sa vitesh është krijuar ajo dhe keni vënë re rritje të numrit të moshuarve që marrin shërbime në qendrën tuaj. Dhe sigurisht ndoshta cili do të ishte edhe shkaku që këta të moshuar ka nevojë për këtë përkujdesje. Reda, faleminderit për ftesën, është dhe për mua kënaqësi që të jem në këtë studio dhe të flas për këtë temë, për të moshuarit që ndodhen në rezidenca. Unë kam 18 vite që drejtoj dhe menaxhoj qendrën Rrezet e jetës, e cila më ka rritur, më ka bërë më të fortë, sepse të punosh me të moshuar dhe me të moshuar që janë me probleme, duhet të jesh shumë natyrë e ndjeshme që të përfshihesh totalisht në to. Do me thonë që ti lexosh mendimet, ti lexosh vuajtjet, ti lexosh ato flokët e bardha që flasin vetë, më shumë se ato njerëz. Sa të moshuar keni qenë? Do me thënë, e kam filluar me një person, do me thënë, 2 muajt e parë kam qenë vetëm me një person. Dhe para 18 vitesh, Bardhi, nuk është se ka patur qendra të kësaj natyre në Tiranë apo Shqipëri? Jo, nuk jam me para dhe atë banore, do me thënë atë nën, unë e mora nga një qendër tjetër, mes lotësh, mes rrudhave të asaj nëne, unë mësova gjithçka, mësova se si të hec, mësova, do me thënë se si ta dashuroj punën, mësova që ta kthej kokën mbrapa nga kam ardhur, me hallet dhe me vuajtjet që ajo më tregonte. Kështu që kam mësuar shumë nga ajo nën. Po shumë interesante se një person. Ajo dikur më thonte, sepse unë bashkëjetova me të. Unë 2 vitet e para, zonja Ida e lash familjen time biologjike dhe u shkova te kjo familje e madhe që unë kam sot. Bashkëjetova me to 2 vite, që do të thotë unë flija në një dhomë me atë nën. Do me thënë, histori shumë të dhimbshme. Ajo ishte një nën pa fëmijë që kujdesesh nusja e nipit për të. Kështu që dhe raste të tilla janë të shumta sigurisht. Dhe nisët këtë eksperiencë dhe tani sa në këtë moment që po flasim, numri ka arritur 65 persona. Në fakt, unë kam qenë në qendrën tuaj në kohën e pandemisë COVID-19 dhe gjej rastin që pavarësisht se ajo ka kaluar, në atë periudhë kam përgatitur një reportazh për radion, ishte një periudhë e vështirë dhe kemi dashur që për Radio Ejani të paraqisim, sepse kuptohet që pika më e dobët, le ta quajmë, në të gjitha vendet ishin të moshuarit, sepse ata ishin të prekurit direkt dhe viktimat e kësaj pandemie. Dhe më ka bërë shumë përshtypje në qendrën tuaj kur kam ardhur në atë periudhë, fakti që e kisha menduar pa e ditur dhe kush nuk ka informacion,
shkon me një energji disi mosbesimi, frike, por më ka bërë përshtypje e fakti se i kam gjetur Bardhi me të gjitha kujdeset, sigurisht psikolog, infermier e tjerë, por në atë kohë aq të vështirë, ata këndonin, zonja Lili kërcente bashkë me ta, dhe unë që u shkëputa nga qyteti i Tiranës, sepse qendra ndodhet në periferi të Tiranës në Sauk, dhe aty në mes të luleve, të gjelbrimit, e harrova për ato momente pandemin dhe për shkak të energjisë pozitive, vajzat që punonin aty, zonja Lili, të cilët ata të gjithë direkt, do me thënë, e përqafonin të moshuarit. Më ka bërë shumë përshtypje se kishte të moshuar 100 vjeç, ishte një zotëri Tiranas, kishte edhe njerëz me probleme shëndetësore të rënda. Duhet të ndalojmë pikërisht te kjo iniciativë e zonjës, sepse është një iniciativë që duhet vlerësuar, pak e vlerësojnë në Shqipëri. E vlerësojnë në mënyrë të gabuar, e quajmë biznes. Kjo është e vërteta, por duhet kemi parasysh një gjë që lidhet pikërisht me moshën e tretë dhe me të ardhurat që ka moshë e tretë. Duhet të themi një shifër që përmendet shumë pak. Pensioni mesatar i pensionistëve shqiptar është 8% e pensionit të një europiani. Pra në qoftë se një europian po të merr 100 euro, ne marrim 8 euro. Dhe imagjinojeni tani se si mund të jetojë kjo kategori, që janë shumë. Janë më shumë se 93.000 vete që janë mbi 65 vjeç. Dhe censusi i fundit, ne kemi një census që bëjmë një në 10 vjet, po çdo janar, stati bën regjistrim të popullsisë, jo fotografim. Nëse temi për censusin e 2013-s me 24-s, ai është sigurisht një fotografim i momentit, kurse regjistrimi i popullsisë, pra shifrat e sakta të popullsisë dalin pikërisht çdo janar të çdo viti. Ne kemi aktualisht 2.36 milion qytetar. Kemi edhe 2.25 milion që i kemi jashtë vendit. Ja u thash atë metodën e indirekte, sepse metoda indirekte është të marrësh sa është numri personave të regjistruar në gjendje civile, dhe meqense se kemi shifrën administrative se kanë ikur jashtë, ta korrigjosh këtë që kemi gjendje civile me numrin e punësve e qytetarëve e rezidentëve aktual. Dhe kjo është shifra që del. Kështu që në këtë kuadër, këto iniciativa që janë më shumë se sa qytetare, që janë më shumë se sa humane, dhe që janë sigurisht të prekshme për këtë kategori, jo thjesht për ata pensionista po të moshuar që për arsye nga më të ndryshme nuk kanë fëmijët e kështu me radhë, se më organiku, por edhe për ata që kanë fëmijët, këto qendra kanë. Zonja Lili, unë doja të dija nga ju, sepse juve në fakt na sillni një eksperiencë konkrete. Pra, të moshuarit që ndodhen në qendrën tuaj, janë të gjithë, le të themi, me fëmijë, me familjen e migracion dhe kanë ngelur vetëm, apo familjet mund t'i kenë edhe në Tiranë apo diku tjetër? Pra, është e vërtet që do me thënë emigracioni ka bërë punën e vetë. Ka luajtur një rol kryesor që fëmijët t'i sistemojnë në qendra për kujdesi. Sepse në shtëpi, me thënë të drejtën, nuk është një garanci e plot që të moshuarit të qëndrojnë në shtëpi, sepse është tabu që të qojnë në azil. Edhe sociale, shoqëria shqiptare ka problem. Shqiptare, po jo problemi, po fillon njerëzit të ndërgjegjësohen, sepse është shumë më mirë kur ke një mjek në qendër që të ndjek situatën, kur ke një punojëse sociale. Shërbime, pra ta afrojnë shërbime, nuk është thjesht. Shërbime normal, sepse aty nuk janë. Dita e një të moshuari në qendrën tuaj. Aty dita organizohet shumë bukur, sa nuk kuptohet kur erdhi mëngjesi dhe kur erdhi darka. Më kupton? Sepse fillojmë me mëngjesin, me filtrin lahen, ndrohen, pastrohen, jepet mëngjesi, mbas mëngjesit jepen medikamentet simas protokollit të mjekut, sepse kemi një mjek qendre i cili për ditë bën vizitat e përditshme dhe ndan dhe ilaçet sipas protokollit. Dhe këto i japin kujdestaret, infermierët. Kemi kuzhinën, hotelerin, lavanderin, sepse janë ato shumica e personave që unë kam aty, 80% janë të smur. Kështu që edhe fëmijët në një farë mënyre, jo se duan të shkëpusin atë gërshetin familjar, që mund ta quajmë nga ana tradicionale, që ta heqësh, edhe ato e kanë shumë të rëndë këtë pjesë, sepse të bësh prind, t'i rrisësh, t'i edukosh ato fëmijë, t'i shkollosh, të vazhdojnë jetën, të bësh gjysh, t'i rrisësh edhe nipin apo mbesën, dhe në fund të ditës, në fund ajo kohë e shkurtër që i ka ngelur, ta heqësh nga shtëpia biologjike dhe ta çësh në një qendër për kujdesi është shumë e vështirë. Ama është pjesa më e mirë, dua të them,
që menaxhohet, sepse ato janë të smur me probleme, nuk vinë në qendra që të vinë të bëjnë jetë sociale, pensionist. E kuptoj. Më kupton? Po, e kuptoj. Sepse pensionist, zonjë dashur, rri në shtëpinë e vet. Po. Del pi një kafe, ka shoqërinë dhe kalon ditën shumë bukur. Ndërsa aty ku ai është i pamundur, që do të thotë është i paralizuar, është me demencë, është me Alzheimer, kanë probleme mendore, më kupton? Po. Dhe si mund ta lesh në një ambient, do me thënë prindin, edhe pse e ke prind që të dhem shpirti në një ambient me nipin. Në familje. Që në moment ai bën veprime të pa kontrolluara. E vërtet. Dhe kjo është ajo që fëmijët kanë zgjedhur që t'i çojnë në qendra për kujdesi. Kjo është. Ama unë e ngrej me të madhe që çdo fëmijë, do me thonë që beson prindin, motrën, vllajën në për këto qendra për kujdesi, duhet të sigurohen mirë, që do të thotë ashtu si që duken në për reklama, apo publicitete që mund të bëjnë, të shkojnë të shohin nga afër, të shkojnë orar pa orar, jo vetëm kur len një orar takimi. Sepse në rast se len një orar takimi, edhe më telefonon mua, si administratore, që unë po vi, në një farë mënyre do merret një mas, ndërsa kur juve i bini cetofonit, hape derën se jam familjari i filanes, bujrum. Sepse ajo është familje e madhe. Ajo shpijet është të gjithëve. Kështu që unë këtë mendoj, ky duhet të jetë trajtimi në përqendra, që do të thotë mes familjes biologjike dhe familjen tonë të madhe, duhet të ketë bashkëpunim. Po, patjetër. Po ata që nuk i kanë familjarët, si komunikojnë nëpërmjet rrjeteve sociale, me video call, në çdo moment që ato i bien telefonit, me video call neve i çojmë familjarin. Flasin, kënaqen, sepse ato kanë një kujdes, familjarët të paktën që janë të qendra ime, unë i falenderoj nga zemra për gjitha të kujdes që tregojnë për ato njerëz që mi kanë besuar mu. Ndjes si për ndërpres sepse duhet të fokusojmë në një problem tjetër, që është një problem i madh shoqëror, social, që lidhet pikërisht me këtë përkujdesje që njerëz apo individ veçantë i kushtojnë kësaj kategorie. Ju thash që moshimi do të vazhdojë të përbëjë një problem jo vetëm për Shqipërinë, por të gjithë botën. Po ashtu në Shqipëri është mjaft e dukshëm ky element sepse ne nuk e kemi mbështetjen e duhur, qoftë edhe nga shteti për sa i përket kësaj kategorie, këtyre njerëzve. Emigracioni ju e përmendët dhe unë e thash që është një element, po edhe elementet të tjerë që lidhen sidomos me të ardhurët e tyre krijojnë një problem shumë të madh edhe për qendra të tilla, të cilat në fakt për mua sakrifikojnë. Sepse po të gjykosh se cila është kosto e jetesës sot, po të gjykosh shërbimet që afrohen, po të shikosh kostot që përballojnë, janë sigurisht që kostot që nga njerë nuk kryojnë asnjë mundësi, asnjë fitim, asnjë diçka për qendrat e kësaj natyre. Këtu mbetet roli specifik i shtetit, roli specifik i qeverive, që duhet të stimulojnë pikërisht këtë kategori. Në fakt, Bardi, në vitin e kaluar është miratuar dokumenti politik për moshimin dhe planin e veprimit, që ka për synim mbrojtjen ekonomike dhe sociale të të moshuarve në nevojë, por si mendoni kjo sa pritet që të ndikojë zbatimi i këtij dokumenti në zbutjen e kësaj dukurie sociale? Në 3 dekadat e fundit ne kemi një inflacion të tmerrshëm të dokumentave që hartojnë dhe miratojnë të gjithë strategjive që lidhen me çështje të ndryshme. Shkofon, mbase e ka gjetur dhe pak të papërgatitur shoqërinë dhe qeverinë shqiptare kjo dukuri, sepse po ecet me ritme të shpejta. Ka studime edhe nga Instati, me që unë jam pjesë e këtij komiteti të Instatit, ka studime që e tregojnë se cila është e ardhmja e moshimit të popullsisë, ajo që me të drejtë përmendet madje pjesa kryesore e asaj strategjie përmendet vjen nga Instati, sepse të dhënën duhet merren nga Instati, kështu që çdo qeveri duhet të kthejë kokën më një herë për t'i lexuar mirë ato shifra. Nuk është fjala vetëm të hartosh një strategji. Fjala është që ta ndjekësh apasapi realizimin dhe zbatimin praktik të kësaj strategjie dhe këtë bën qeveria. Ne do të shohim se sa është fondi që i dedikohet pikërisht këtij moshimi. Ne sot nuk kemi ende një platformë të plot apo një strategji të plot që lidhet me pensionet, nuk e kemi miratuar ende. Ka shumë reforma që janë bërë në Shqipëri, nuk është realizuar reforma e pensionet. Në këtë dokument thuhet që deri në vitin 2030 pensioni mesatar në Shqipëri do të rritet me 50%.
Dhe në këtë vimësi, kjo është pjesë e dokumentit. Ne kemi pensione mesatar në vitin 2030 400 euro. Në vitin 2030 400 euro janë më pak se sa 200 euro. Për shkak të inflacionit dhe ju do të shikoni që rritja është e tillë. Ne shikojmë dita ditës këtë gjë. Sepse ne nuk e përbullojmë dot ne që jemi me paga më shumë, imagjinoj tani një pensionist ose një i vetmuar, sepse në rastin konkret këta njerëz janë vetmuar, se nuk kanë njerëz të tjerë që ndihmojnë. Këtu hyn politikat sociale, këtu hyn iniciativat edhe nismat e qeverisë, ju vetëm thjesht për të ndihmuar këtë kategori të moshuarit, po veçanërisht për të ndihmuar biznese, po i quajmë, se janë biznese në kuptimin e mirë të fjalës. Qendrat, po, duke incentivuar, duke lehtësuar sistemin e tatim taksave dhe një sot treguesi të tjerë që lidhen me. Meqense jemi këtu, unë gjykoj me interes që dhe për ata që po na ndjekin, ne t'japim një informacion sa më të shkurtër në lidhje me sistemin e përkujdesit social publik. Në Shqipëri ka 6 qendra për të moshuarit në Tiranë, Shkodër, Kavaj, Fier, Gjirokastër, Poliçan, 2 qendra ditore polivalente në Kamës dhe Sarand, dhe sipas të dhënave të Shërbimit Social Shtetëror për vitin 2025, në këto qendra janë të vendosur 371 të moshuar. Përveç kësaj janë dhe institucionet private. Kujdesin për të moshuarit dhe kostot e këtij kujdesi specifike realizojnë familjet e tyre në përgjithësi. Duke parë tani rritjen e numrit të moshuarve, a duhet një strategji për kujdesi vetëm për të moshuarit? Sepse dhe këto qendra mua më duken pak në krahasim me shifrat që i referohen të moshuarve, apo jo? Do me thënë pjesa tjetër qëndrojnë në për shtëpi. Nëse do jemi në terrenin konkret dhe ne këtu jetojmë në Shqipëri dhe i shohim, numri i atyre që kanë nevojë për këtë përkrahje sociale është mbi 5 fishë atyre që me të drejtë kanë sot qendrat e shërbimit social. Gjë që do të thotë që e kemi edhe atë psikologjinë që me të drejtë përmendi zonja Lili, psikologjinë që nuk mund ta çojë perindin se nuk mund të shkojë tek azili që po i themin edhe ne, por shpirtet të moshuarve. Po vjen një moment që je detyruar që të marrësh shërbime dhe unë e përmenda pak më përpara, nuk shkon në shërbime në shtëpinë të moshuarve vetëm thjesht për të kaluar jetën vitet që të kanë mbetur. Shkon që të marrësh shërbime, shkon që të mjekohesh, shkon që të kesh kujdes shëndetësor. Pikërisht ky është elementi në cilin unë shoh rolin e qeverisë, rolin e shtetit, që pikërisht në këto qendra, qofshin publike, qofshin private, të ketë gjithnjë më shumë përkushtim. Dhe unë përkushtimin e shoh tek buxheti që shteti cakton për këtë qendra, e shoh tek incentivat apo tek lehtësitë që mund të jepen biznesit privat. Pra biznesi privat i kësaj kategorie mund të përjashtohet nga një numër i konsiderueshëm tatimesh të taksash. Madje deri aty sa edhe produktet që marrin, edhe shërbimet që afrojnë të jenë me çmim më të ulët se sa çmimi. Po them tani, nëse ble produkte për gatuar, i ble me çmime si unë dhe ti, me 20% TVSH. Le të bëhet që gjithë produktet që ble një qendër e tillë të jenë me 6%, me 5% si kundër ka shumë shtete në botë, që të paktën të lehtësohet në anën financiare. Ky grupim njerëzish, këta njerëz janë në këtë shërbim, po qoftë edhe këto biznes apo këta njerëz individ që marrin përsipër këtë risk, është një risk i lartë. Juve si e përballoni pikërisht këtë që sapo tha Bardhi, sepse Bardhi duke qenë i fokusuar tek ekonomia dhe tek statistikat, prek gjithmonë thelbin, në kuptimin që me rritjen e çmimeve që ne si qytetar në çdo familje ndjejmë, çmimeve të ushqimit, çmimeve të furnizimit me energji elektrike, ujë, apo dhe të gjitha gjërat më jetike, pavarësisht se thash që njerëzit e kanë shumë të thjeshtë për të thënë që zonja Lili ka një biznes. Por ky nuk është një biznes në fakt, në kuptimin e mirëfillt të fjalës. Zoti Bardhi pati shumë të drejtë me gjitha problematikat që shtroi, që ngriti, dhe është më se e vërtet dhe më se normale që edhe neve si biznese, se biznese i kemi, unë jam biznesi i madh, më kupton, sepse kam kaluar numrin e të moshuarve dhe direkt automatikisht kam kaluar në biznes të madh. Ama duhet ju them diçka që nuk është në fitim. Marrim një rrogë për të mbajtur familjen tonë. Që të fitosh, që ta quash biznes, jo, sepse çdo gjë është ngritur. Euro ka rënë, çmimet janë ngritur, kështu që çdo gjë dominohet ke neve, domethënë dominojmë neve. Sepse ato nuk e din, është ngrit qepa, është ngrit mishi, pula, djati, apo të gjitha ushqimet që konsumojnë. Apo është rritur dhe energjia, apo është rritur dhe uji, çdo gjë, domethënë, apo edhe rrogat, apo edhe siguracionet që ato punonjës që punojnë aty dhe duhet sigurohen. Patjetër. Më kupton, çdo gjë shko zinxhir. Kështu që me të vërtetë është diçka që duhet me ngrit zërin për këto gjëra.
Pikërisht, juve ndërmjet jush, ndërmjet qendrave të ndryshme në Tiranë, ju keni bashkëpunim me njëri tjetrin? Kemi bashkëpunime dhe ato të njëjtën situatë, hallet e tyre. Është e njëjta situatë. Unë jam më e fituar, dua të them, sepse qendrën unë e kam time, nuk e kam me qera. Ndërsa ato që e kanë me qera, shpirti ju a din, do me thonë që kanë dhe shpenzime. Po normal se paguajnë qerat. Janë qerat ka 2.000 euro, ka 3.000 euro godina. Dhe është... Kështu që unë vetëm ato e kam fitimin, plus që shumë punë, do me thënë, i prek vetë. Unë gjatë gjithë ditës jam e disponueshme aty, që do të thotë jo vetëm se rrinë koltuk, ama bëj shumë punë. Mere me të moshuarit, kaloj kohën, lujmë domina, do me thënë në kohën e lire kaloj me ta. Bëjmë aktivitetet të ndryshme, do të punësoja 2 kujdestare që t'i shohin mos të vriten, mos të rëzohen, sepse ato tash janë të smurë. Patjetër. Që unë rrim me tyre dhe do me thënë ai është fitimi që ajo kosto që unë do të paguja dikë tjetër e mbaj për vete. Patjetër, e kuptoj. Dhe qendrat e tjera kanë shumë të vështira, ato që janë, do me thënë, me qera. Kur flasim në tërësi për plakjen e popullsisë dhe për kujdesin social ndaj të moshuarve, po shohim që një pjesë të moshuarve kryesisht, siç tha dhe zonja Lili, nga eksperienca e saj konkrete, që janë vetëm. Pra një pjesë e tyre ndihmohen nga fëmijët e tyre, remitancat që ne i përmendim shpesh, lekët pra që vinë në Shqipëri vinë edhe për të ndihmuar prindrit për një pleqëri më dinjitoze, pra për të kaluar këtë periudhë të jetës në qendra të ndryshme rezidenciale. Por ne të gjithë e dimë që ka dhe shumë të moshuar, të cilët jetojnë vetëm. Ky pastaj është edhe një problem tjetër, sepse ata nuk kanë mundësi ekonomike për shembull të shkojnë në qendra, por është edhe ajo, ndoshta edhe mentaliteti shqiptar që më mirë prindrit vetë sakrifikohen në një farë mënyrë dhe thonë që jo, unë jam mirë dhe do të jetoj vetëm. Në fakt, bota ka shumë shembuj për sa i përket për kujdesit. Modeli Shqipëria me këto qendrat rezidenciale që ka hapur, të cilat janë edhe të niveleve të ndryshme, pra ato shtetërore më së shumti janë që quhen dhe azil pleq, nuk janë të profilit të atyre private. Po ashtu, siç e tha dhe zonja Lili, një përqindje më e madhe janë të moshuar me probleme të shëndetit, ndoshta të shëndetit mendor apo të shëndetit fizik. Dhe bota sigurisht që ka këto lloj qendrash. Por ka dhe modele të tjera për pjesën tjetër të popullsisë. Për shembull, unë do të merrja shembullin e Kinës. Kina, vendi me popullsinë e dytë më të madhe në botë, ka tashmë një problem shumë të madh të diskutuar në të gjitha asamblet e përvitshme pra që organizohen dhe në planet 5 vjeçare, plakjen e popullsisë. Pra po e vuan plakjen e popullsisë. Për sa i përket kujdesit ndaj të moshuarve, janë disa strategji. Një nga këto strategji, për shembull, meqense dhe ata kanë mentalitetin ton. Pra, familja tradicionale të moshuarit nuk e ka shumë dëshirë që t'i çojë në një qendër të përkujdesit. Atëherë përmbush nevojën e të moshuarve që kanë dëshirë të qëndrojnë në shtëpinë e tyre, pra të plaken në shtëpinë e tyre. Dhe në gjithë vendin ka 80.000 menca për të moshuarit, pra që ushqimi ju shkon në banesat e tyre, dhe këto u shërbejnë më shumë se 3 milion të moshuarve çdo ditë. Okej, këtu kemi parasysh popullsinë. Nuk ka rëndësi numri, ka rëndësi shërbimi dhe strategjia në këtë rast. Pra, kujdesi orientohet në shtëpitë e tyre, në shtëpi u krijohen kushte sa më të lehta për të një i moshuar për t'i patur të aksesueshme dhe nga ana tjetër edhe shëndetësore. Pra, përqindja më e madhe e këtij kujdesi realizohet nga shteti. Ju dolët në një temë që... Është ky një model që mund të provohet? Ky është model i shkruar në letër në Shqipëri. Pra, nëse i jitni sy dokumentacionit që shoqëron pikërisht këtë kategori sociale, do ta shihni që është pikërisht kështu. Ka shembuj të mirë, shembulli i Bashkisë Tiranës, një shembull i mirë nëpërmjet mencave që ka menca. Shembulli i disa institucioneve fetare shumë i mirë. Kemi disa institucione fetare që afrojnë këtë shërbimin e të ushqyerit të moshuarve, veçanërisht atyre që s'kan mundësi, po s'kan dhe njerëz në Shqipëri. Ju përmendëm migracionin, 7.7 miliard kanë arritur sot, miliard euro kanë arritur në Shqipëri nga emigrantët dhe vazhdojnë të vinë akoma.
Por nuk është kjo çështja. Çështja që me të drejtë po mendoj si është shembull shumë i mirë që vjen nga Kina, është çështja që lidhet me fuqinë sociale që ka një shtet. Dhe kur them fuqinë sociale, them që përveç këtyre qendrave, nëse ju përmendni të moshuar të cilët janë vetëm në shtëpi apo që se kanë mundësinë financiare, pikërisht për këtë shërbime social shtetëror. Pra, inspektorët që janë punojësit e këtij shërbimi që poshtohen nga vitin në fakt, Kina ka industrinë e kujdesit për të moshuarit. Po duhet ta krijojë pra shteti. Unë kam qenë pjesë e Ministrisë Dhe Financave. një moshuar në çdo moment të jetës së tij Saktë. ka për kujdeset e Në veçanta. varësi Ministri Financave, unë kam punuar disa vite aty, e ka patur në varësi shërbime social shëndetësor, pavarësisht që tani funksionon në një ministri tjetër. Dhe që nga ky moment aty përcaktohet ai që është inspektor, ai që është punonjës social, i cili duhet të ketë një artë, duhet të ketë një GPS, po them unë, për të ditur në cilat shtëpi ka të moshuar, që s'ka njeri që duan ndihmë, sepse kemi patur raste fatkeqësisht të mëdha. Pra kemi patur familjarët e tij të moshuar vetë për vetë në shtëpi dhe pastaj kemi marrë vesh fatkeqësinë e tyre që askush s'u ka ofruar ndihmë dhe s'kan patur një jetë, kanë përfunduar jetën aty. Po në fakt në Shqipëri në fakt është edhe një model tjetër që të gjithë ne e dim, kemi të afërmi tanë që për të moshuarit të paguajnë një kujdestar që vjen në shtëpi dhe kujdeset për ta. Juve si mendoni, cili model është më i preferuar? Ai një qendre rezidenciale apo ai i një kujdestari në shtëpi? Sepse për sa i përket çmimeve, kam bërë kërkime edhe në mediat dhe në institucionet shqiptare, çmimet janë pak a shumë njësoj për sa i përket atij që do të rrinë në shtëpinë e vet dhe t'i shërbej dikush dhe atyre që shkojnë në qendrën rezidenciale. Sigurisht që zonja Lili tani ata që po na shikojnë do mendojnë se është e interesuar tot qendra. Por jo, unë dua të them si është realist më mirë, si është më mirë për të moshuarin, sepse në shtëpi mund t'ja marrësh një grua që ti shërbej. Që se ka iden se çfarë kërkon ajo e moshuar, çfarë shërbimi kërkon, si do të trajtohet, sa duhen shërbime të specializuara. Sepse duhet të jenë specialistë ato që punojnë me të moshuarit. Dhe duhet jetë shumë e vështirë. Po kupton? Po. Dhe asnjëherë domethënë nuk është kosto e barabartë siç është në qendër që paguan për 24 orë me një person që ja çon shtëpi një punojse. Po. Këtu ka të bëjë shumë dhe shërbime shëndetësor, sepse pikërisht në këtë rast duhet shërbime shëndetësor. Sepse zonja që shkon në shtëpi, pas një X familjar nuk don ta çojnë në qendër sepse ashtu e mendon. Arsyet e veta. Arsyet e veta dhe mendon ti marri 2 kujdestare. 2 kujdestare sot pa 600.000 lek në muaj nuk të punojnë. Një kujdestare në turn. Sepse leku s'ka vlerë më. Patjetër. Çmimet janë stratosferë. Dhe kjo kujdestarja ndoshta nuk është kujdestarja, jo ndoshta, por nuk është. Ndoshta edhe në planin psikologjik, duke qenë nuk është njësoj duhet të jetë një psikologe që të merret me të, sepse shumë herë ato ngrihen mjeku është i domosdoshëm për ditë që të bëj vizita dhe pastaj në shtëpi dhe një tjetër në shtëpi ajo zonjë që i shërben, kush e kontrollon atë zonjë? Ky është një problem. Kush e kontrollon? Më jepni një përgjigje edhe unë tërhiqem, them është më mirë në shtëpi, ndërsa aty janë 24 orë me 24 në monitorim. Janë kamerat, jemi neve aty, domethënë se sytë tanë flasin më shumë se kamerat. Këtu hyn edhe një element tjetër që unë e lidh prapë me shtetin dhe me qeverisin. Elementi që mund t'ju afrohet ky shërbim që është i gjithanshëm, që nga shërbimi sociologut deri te shërbimi mjekësor, mund t'ju afrohet këtyre qendrave edhe falas. Fjala vjen. Mund të bëhet një grafik i të gjithë mjekëve të spitaleve tona publike, të cilët her pas here, sipas një grafiku të caktuar dhe sipas specialiteteve që kanë të shkojnë dhe të vizitojnë pikërisht ato smurë në qendra. Kjo është një eksperiencë europiane shumë e përhapur. Edhe studentët e fakulteteve të mjekësisë. Ata kanë edhe mundësi tjetër që të njohin llojin e smundjes, se shikojnë si trajnohet, si trajtohet e kështu me radhë. Pra, ne nuk e kemi ende, nuk kemi arritur ende në këtë fazë që ti detyrojmë, po them tani, mbase në thonjza, një pjesë të mirë të specialistëve të spitaleve tona publike dhe private që të kenë në vëmendje këto qendra. Edhe këtu flas edhe për qendra shtetërore dhe për qendra sociale, sepse ai
I moshuar, atë që Ne vullnetarizmi nuk e kemi Po duhet pra, se kjo është ajo që e dallon një shoqëri. Dhe shoqëritë e përparuara e kanë. Mekanizma shtetëror mund ta sjellin këtë dukuri, mund ta sjellin këtë element me qëllim që kësaj kategorie të krijojnë pikërisht atë pjesë të denjtë Po për këtë arsye duhen edhe struktura dhe strategji të posaçme të cilat të funksionojnë së bashku. Pra, nga njëra anë është qeveria me institucionet e veta, nga ana tjetër është sektori publik dhe nga ana tjetër është dhe vetë shoqëria që është e interesuar. Unë ju falenderoj shumë zonja Lili Sadaj dhe kolegu Bardhi Sejdarasi për këtë bisedë, një bisedë kjo spontane, por në të njëjtën kohë edhe informuese, por edhe me opinionet të posaçme për këtë dukuri që me sa shihet në shoqërinë shqiptare, ashtu si dhe në shoqëri të tjera në mbar botën, duhet të jemi më të përgatitur të gjithë bashkë për ta përballuar. Unë ju falenderoj që ishit në studio. Të dashur miq, ne sot në analizë folëm për plakjen e popullsisë në Shqipëri si një dukuri e cila ngre në plan të parë në fokus të institucioneve shtetërore, por dhe të atyre private dhe në mënyrë të veçantë të gjithë shoqërisë son për kujdesin për të moshuarit. Ju falenderoj që qëndruat në analizë, miru takofshim.